Mas 9 mujve, unë një këshill të vogël I kisha pas për kolegun tim. Një fjalë turp që ka thënë Abraham Lincoln është, ka thonë se është mirë të kritikosh, ki drejt me kritiku atë nëse ke mirësinë që të ndihmosh. Prandaj është çështë, unë punëtor shëndetësor që 9 ditë janë vit parë frontit, janë lodh, janë dërmu, kanë bërë punë të jashtëzakonshme. Këtë punë e ka pa nga afër bujari. Edhe këtu çdo informat jo vetëm informat, po edhe çdo kontribut është I mirë se ardhi I çdo kujt. Prandaj kishte më qenë mirë doktori Liri që të vjen në klinikën infektive, të I bashkangjitet armatës e infektologëve, ose të shkojnë në takime, trajnime në spitale rajonale, të punoj, të kontriboj drejt për drejti, edhe le ta shet që bota që është edhe jeta që bëhet në spitale, edhe në klinika ku trajtohet Covidi, është një botë krejt tjetër, e cila zhvillohet jashta vijave të spitalit. Dul nëse më lejon. Me qenë se s'po du me të lejon që me gabu ma shumë. Jo, nuk du me të lejon, shiko, lejon vetëm ta jap një përgjigje, nuk po du me të lejon. Si faktor që më lasëm. Jo, nuk po du me të leju me gabu ma shumë. Jo, si gaboj, unë e gaboj për veti. Jo, se të kom shok edhe të kom kolegë të mirë edhe të çmoj jashtëzakonisht shumë, por nuk po du me të lejon me gabu në kuptim se nuk ke informata. Unë e informata, nuk ka informata. Shiko. Mirë po, nuk ka vlerë që mund të me të nalë tyje. Do me orë me bëhu. Unë kam me dalë, unë kam me qelu, hajte. Bono pak ma parlamentar, edhe ndëgjo këta. Unë I jam ofru se cilit, duke filluar prej drejtorit të klinikës, drejtorit qanës klinike universitare, ministrit të shëndetësisë, që jam I gatshëm, bile këte prej ditës parë pandemis, që ta angazhohem në cilin do vend dhe në çfarë do mënyre që ta e vlerësojnë. Unë nuk kam marrë përgjigje prej asnjërit prej tyre. Dhe unë nuk jam as I nivelit të tillë që të shkoj dhe të protestoj para klinikës pse dikush nuk më thirr për me punu. Prandaj kur fol kështu, shiko, kur fol për këtë punë, duhesh me I ditë këto të dhana. Dhe këto ke mujt me pyet. Në anën tjetër, kontributi jipet edhe me kritik të mirë, qëllimire. Të gjitha këto që I bëj une janë kritika qëllimira për të mos leju një vetkënaqësi të askujt, me qenë se lufta kundër pandemisë është një ndërmarrje e përbashkët e të gjithëve. Sa I përket asaj, une I kam mase 30 vite në klinikë dhe e di edhe si është jeta në klinikë, edhe si është jashtë klinikës, edhe si është jeta akademike. Tash, është zgjedhja ime që e kam bërë si profesor I smundjeve infektive dhe është integriteti im edhe profesional, edhe akademik, I cili më lejon që të bëj sugjerime, kritika, rekomandime të bazuara në njohuritë e mia. Dua me ta thonë edhe këtë, për dallim prej shumë kujt, unë shkollimin e kam kryer në botën e jashtme dhe rrjedhimisht me këtë I jap vetes të drejt për të konstatuar që njohuritë e mia janë relativisht të sakta dhe adekuate për të dhënë këto mendime. Nuk ke nevojë, shiko, besoj që, shiko, jemi thirrë, Luli, jemi thirrë këtu, shiko, jemi thirrë këtu për me fol për një variant të ri, ata që I thash bujarit, po të thëmë edhe ty, kur do ti, ose kush do prej institutit, në prime time, vim edhe I debatojmë të gjitha problemet që I kemi. Nuk ke nevoj, as me përmend Abraham Lincolnin, as Ibrahim Rrugovën, as atë tjetrin,
Jo, po ta kemi përmendje me se e ke fol, harrue. shiko, kemi me fol vetëm për mjekësin edhe për pandeminë. Hajde që Vetëm na për janë kjo. të punu doktorat, hajde punon, tini, po që pjesë të cilës Po lejon, përgjegjës. Ta dëgjojmë zoti Raka. Ta dëgjojmë. I vogël, se kryton. Bujar, i vogël ke qenë atë kohë kur unë kam qenë menaxher. Ke qenë i ri, fal, jo i vogël. Po ja, ke Velxhelina, kjo më i modhe, kjo baba i kësaj pune. Kjo shkollu, i vetëmi që u shkollu jashtë, kur kush tjetër nuk u shkollu jashtë. Jo, unë po flas për veti. Unë po flas vetëm për veti. Le zotni, në anket kohët luftës kena nevojë për njerëz në vit parë, hajde s'ka. Unë nuk e konsideroj luftë. Ani dhe mos e konsideroj luftë si je bon analist i ambulijave. Nuk e besoj, gjithashtu nuk e besoj që vjen shumë keq që edhe ty të ndëgjon dikush bash shumë në atë institut çka thu. Jo, të dëgjojnë në institut edhe më nalë se instituti, po ty si ato ngu. Edhe ti ke ngu mua, se prej fillimit këmë thonë rrinë shpe. Ti të nejtë shpe që nënë mujë ditë. Po shihen. Derisa kolekte tu kanë dek të punue. Kanë dek të punue. Edhe ti ka zonë pralla këtu. Çdo kush e jep kontributin e vet si duhet, ndërsa në këtë komunikim është mirë me rujt nivelin akademik, edhe ti pak. E di që shërun ti nivelin akademik. Lutem. Shumë mirë e di që shërun ti nivelin akademik. Mirë është me rujt. Po e rujën, e sa herë rujë edhe te, edhe nivelin akademik. Zoti Raka, Po gjë. a reagon vaksina për mënyrën e njëjtë edhe për variantin e ri? Në herë për në herë, duhet me kalu kohë, me po qato ndryshime, sepse vaksina, edhe që ky mutacion që ka ndodhë në qatë proteinën gjembore, atë janë shumë segmente të cilat janë pjesë e qasoj proteinë, nuk o veç një. Prandaj për fillim, nuk besoj që ka me pas problem. Mirë, po kur të fillon vaksinimi, çdo rast i cili e merr vaksinën edhe smuhet prap, ai çajo përqindje momentalisht në kushte normale është 5%, sepse efikasiteti i vaksinës është 95%, duhet më përcjell edhe duhet me pas kujdes. Mirë po, trendi i mutacioneve mund me ndryshue, edhe nëse vazhdon mutacione të mund me pas si far escape mutation që i thojmë, me ndiku në qatë proteinën e cila është pjesë e vaksinave, atëherë mund me pas problem. Edhe ndoshta në talmon, ndoshta, kjo nuk dihet. Kjo është sigurisht e kundërt prej atyre që ka thonë gjithë në opinionin botëror, po më vjen keq shumë. Po leve se informata jote. Jo informata eme, unë do të kallzoj. Momentalisht nuk ka veprim, momentalisht nuk ka veprim vaksinë. Informata jote është plotësisht e paballë. Ja i pejgamberi me di çka ka me po virusi mas nan mujva. Unë di me shifra 100.000, 200.000, 400.000. Të dhëna. Unë i marr të dhëna të cilat thuhet. Jo të çato dhonë edhe mund vit para ti. Jo. Shiko, mirë është Luli, mirë është nëse asgjë tjetër në këto farë informata të cilat e plotësojmë opinionit, bile me qenë në koherencë me informatat të cilat janë në botë. Në botë është... Koherenca e plot është, momentalisht nuk ka dyshime për gjithë. Këto ndryshime nuk kanë kur farë dallimi, nuk do të kenë kur farë ndikimin e vaksinën. Mirë, po kanë më përcjell. Dhe është mirë gjithashtu njerëzve me ju thonë, me u shpjegu pak ma thjesht. Përndryshe, po, pak ma thjesht, se në qoftë se mundohesh shumë me ndërliku, atëherë e hub kuptimin edhe ti çka ke dashur me thonë. Po, profesori Lirthole, çfarë është ekspert i përmoseve botërore, Leo Messi. Kosovës vërë nuk ka rëndësi. Po ja, Kosovës në ambulia, analist i ambulijave. Që kjo është? A mund ta përfundoni përgjigjen? Edhe ajo është okej. A mund ta përfundoni përgjigjen, zoti Raka? Po përgjigjen e dhash, momentalisht problem vaksinë nuk ka për momentin. Mirë po, ti nuk e di çka ka me ndodhur tarmën, a ka me ndryshu çaj virus gjenetikisht që ka me projekt çat spike proteinën apo nuk ka me ndryshu. Nëse nuk e ndryshon mirë, vazhdo me çet vaksinë. Nëse e ndryshon, atëherë duhet me modifiku vaksinën çdo vit sikur vaksinën e gripit. Që to janë opsionet për tarmën. E se shka ka me ndodhë mas në mujve, unë nuk i di e kini njerë që ati që i di me numra, me shifra edhe ajta lezot pallin. Falenderit që bile e pranove në fund. Pra, jo, në fakt po kuptoj që spajtoni me shifrat e zotit Tolaj që në Kosovë janë të infektuar në mbi 400.000 njerëz. Ha, po ki fol me tamin, unë me tamin nuk foli. Unë se di sa janë, nuk e di, kërkër se djerta. A, dha kërkër se, veç këti. Pse ka rënë numri i testimeve së fundi, zoti Raka, këto 2-3 ditë? 2-3 ditë e po? Që se dhe top. Aske se dhe, jo, se dhe. Ta lëm detaja përgjigjen, zoti Tolaj. Nuk e pyta askush. Zoti Raka. O, analist e jambulijave, pret pak.
A di çka? Seriozisht nuk e di çka janë ato ambulijat. Seriozisht, nëse mund të Ambulijat më janë shpjegoj. qedet e leshta që hunë gjësh edhe këshyrë televizorin, ha fora, ha pasif arkteksa, edhe jep komente për që kjo është Nuk e kam ambulia. përjetuar të ndjeni kur. Ja, e ke përjetu Ja, se se që kam nanë mujnë përjetuar. televizorie. A bën, Se kam përjetuar. Zoti Raka, pse Po, gjithë, është çfarë ulur më numri i kalzoj? testimeve? Pse dytit e fundit, pse u zvoglu numri i testimeve? Numri i testimeve u zvoglu gjem, është shumë e çuditshme, e di unë këta se jam në vit parë e lirë tolaj. Unë jam qatet, vit jam, unë i di. Harrojni pak zotin Tolaj, zoti Raka, pyet Jo, personin. jo, po thot atë s'ka se di. Ka dhe të tjerë këtu. Po,